I nderuar Sinod i Shenjtë, Fortlumturi, Kryepeshkop Joan, Kryepeshkop i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Të nderuar besimtarë dhe pjesëmarrës. Është një kënaqësi e veçantë për mua që të jem këtu me ju në këtë ditë të shënuar. Dita e sotshme është një ditë historike për autoqefalinë e Kishës Ortodokse Shqiptare dhe për të gjithë shoqërinë shqiptare. Me fronëzimin tuaj sot, si Kryepeshkop i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, ju, Fortlumturi, radhiteni krahas prelatëve paraardhës tuaj, Visarion Xhuvani, Kristofor Krisi, Pais Vodica, Damian Kokoneshi dhe Anastas Janullatosi. Secili prej tyre, me veçantinë dhe dhuntinë e tij, ka luajtur një rol të çmuar në shpalljen dhe njohjen e autoqefalisë së Kishës sonë Ortodokse. Fronëzimi i Fortlumturisë së tij, Kryepeshkopit Joan, shënon një kapitull të ri në jetën shpirtërore të vendit tonë, një kapitull që nis me shpresë, me besim dhe me përgjegjësi. Ky është një moment solemn, i cili përmbledh në vetvete vazhdimësinë dhe përkushtimin. Në këtë udhëtim të ri nuk mund të mos ndalem për të shprehur mirënjohjen time të thellë për kryepeshkopin e mëparshëm Anastas, i cili për dekada me radhë i cili për dekada me radhë shërbeu me urtësi dhe përkushtim, duke i dhënë Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë forcë, dritë dhe një trashëgimi shumë të vlefshme. Kisha Ortodokse në trojet tona nuk është vetëm një institucion fetar. Ajo ka qenë dhe mbetet gjithmonë një udhërrëfyese dhe mbrojtëse e vlerave shpirtërore, kulturore dhe kombëtare. Në kohë paqeje apo trazirash, ka qenë pranë besimtarëve si një zë që i mbron dhe i jep shpresë dhe një shembull që i frymëzon. Ajo ka luajtur një rol të pazëvendësueshëm në formësimin e një shoqërie të drejtë, të dashur dhe të ndershme. Shtetet e reja, që kishin në përbërje edhe besimtarë ortodoksë, pasi shpallnin pavarësinë politike, gjëja e parë që bënin ishte të shpallnin edhe autoqefalinë kishtare, sipas parimit një kishë e lirë në një shtet të lirë, e cila pasohej me njohjen zyrtare nga Patriarkana Ekumenike. Të njëjtën rrugë ndoqi dhe bëri të mundur besimtarët ortodoksë shqiptarë me mbajtjen e Kongresit Historik të Beratit, gati 10 vjet pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Nga ky kongres mori udhën themelimi i autoqefalisë shqiptare me kontribut të çmuar të Fan Nolit, Visarion Xhuvanit, Jerotheo Jaho dhe Kristofor Kisi e shumë të tjerë. Pas shumë përpjekjeve, negociatave e kongreseve të tjera, vetëm në vitin 1937 u dha Tomosi Patriarkal dhe Sinodal që njohu zyrtarisht autoqefalinë e Kishës Ortodokse të Shqipërisë. Fatkeqësisht, në vijim, atë që nuk mund ta bënin dot as pushtuesit e huaj, e bëri regjimi diktatorial me anë të persekutimit të brendshëm komunist. Shqipëria u shpall shteti i parë dhe i vetëm ateist në botë, duke rrafshuar çdo objekt fetar në vend, e zhveshur çdo klerik. Regjimi zhbëri edhe autoqefalinë. Pas 23 vitesh ateizëm shtetëror dhe pas 33 vitesh veprimtari misionare historike të kryepeshkopit Anastas, më në fund ne po përjetojmë me gëzim fronëzimin e fortlumturisë suaj. Kryepeshkop Joan, të zgjedhur me vota unanime nga një sinod me një shumicë peshkopësh shqiptarë. I dashur Fortlumturi, fronëzimi juaj përkon me një vit të veçantë. Kujton 1700 vjetorin e Koncilit të Parë Ekumenik të Nikeas. Aty, ndër të tjera, u formuluan nenet e para të kredos kristiane, u vendos parimi i sinodalitetit të Kishës Universale si një parim demokratik dhe mënyra e saktë e përllogaritjes së datës paskale, si dhe u sanksionua festimi i Pashkëve nga të gjithë të krishterët e të gjithë botës në të njëjtën ditë. Zoti e bëri të mundur që në këtë vit përkujtimor të gjithë të krishterët e botës do ta festojnë bashkërisht Pashkën, duke na rikujtuar rëndësinë e përafrimit, të bashkimit dhe kungimit të plotë, ashtu siç ishte për 1000 vitet e para të historisë së krishterimit. Nga kjo katedrale e shenjtë, le të përcjellim sot një mesazh që tejkalon kufijtë e besimit dhe fton të gjithë qytetarët e vullnetit të mirë në ndërtimin e një shoqërie më të drejtë, më të përulur, më të bashkuar dhe më të vëllazëruar. I dashur Fortlumturi, në këtë ditë të bekuar, ju uroj që shërbesa juaj të jetë e qetë, e gjatë, e ndritur dhe frymëzuese. Lutem që Zoti t'ju japë forcë, mençuri dhe përulësi në këtë rrugëtim fisnik. Qofshi gjithmonë shembull i përkushtimit dhe i dashurisë për besimtarët dhe për të gjithë shoqërinë tonë. Qofshi një udhëheqës që ndërton ura, që nxit bashkëjetesën, që forcon besimin, që përhapni dashuri, paqe, shpresë dhe drejtësi mes njerëzve. Në këtë mision të madh, ju nuk do të jeni vetëm. Kisha, besimtarët dhe shqiptarët do të jenë gjithmonë me ju dhe shteti do të mbështesë gjithçka që shërben për të mirën e njerëzve, që forcon harmoninë dhe bashkëjetesën mes besimeve, që forcon mirëkuptimin dhe vlerat që na bashkojnë. Së fundmi, më lejoni të bashkohem edhe unë me lutjet dhe urimet e besimtarëve të Shqipërisë dhe më gjerë, që vitet tuaja në drejtimin e grigjës ortodokse shqiptare të jenë të shumta, të bekuara e të frytshme në mbrojtje të të drejtave dhe interesit të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, si dhe të kombit shqiptar. Zoti qoftë me ju në çdo hap të këtij udhëtimi fisnik. Urime, fortlumturi, Kryepeshkop Joan.